se në këto 10 vende nuk duhet ta përdorni kurrë telefonin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mendohuni 2 herë përpara se të bëni një telefonat, gjithmonë nëse gjendeni në një nga këto 10 vende. Bisedat e gjata në celular mund të kthehen në bezdi për shumë kënd. Imaginoni një person që flet me zë të lartë në dyqan. 10 vendet ku nuk duhet ta përdorni kurrë telefonin dhe arsyet pse janë këtu. Rrugë. Rrugët e ngarkuara me makina, persona që I japin biçikletës apo motorëve me shpejtësi kthehen në një rrezik nëse ju e keni mendjen tek celulari dhe jo në rrugën ku jeni duke shkelur. Dyqan. Nëse jeni hutuar nga biseda në celular teksa duhet të bëni pazaret, ju nuk e keni mendjen as tek blerjet, as tek personat që ju afrohen. Këta të fundit mund të jenë hajdut xhepi që përfitojnë nga shpërqendrimi juaj për t'ju futur duart në çan. Restoran. Respektoni njerëzit që ulen me ju në tavolinë duke qenë të pranishëm në bisedë. Salon bukurie ose spa. Në botën e sotme me ritme gjithnjë e më të shpejta, është e rëndësishme të gjesh kohë për të çlodhur dhe për të kujdesur për veten. Respektoni faktin që edhe klientët e tjerë po marrin pak kohë për veten, ndërsa parukierët apo estetistët po punojnë. Ndaj, shmangni celularin. Autobus. Imaginoni një autobus plot me pasagjerë, mbi 100 syresh që flasin të gjithë në telefon në të njëjtën kohë. Dërgoni mesazhe nëse keni diçka urgjente dhe shmangni bisedat e gjata në celular. Autobus. Imaginoni një autobus plot me pasagjerë, mbi 100 syresh që flasin të gjithë në telefon në të njëjtën kohë. Dërgoni mesazhe nëse keni diçka urgjente dhe shmangni bisedat e gjata në celular. Spital. Në një vend si spitali, imagjinoni një ekip mjekësh që angazhohen në situata kritike për jetën, ndërsa tek veshi I qëndroni ju me bisedat në telefon. Por, ka edhe një arsye tjetër, valet e celularit mund të interferojnë, ndërhyjnë në disa pajisje mjekësore duke penguar funksionimin e tyre. Avion. Kur piloti ju thotë se është koha për të fikur celularin, bëjeni. Nuk është vetëm se të folurit në telefon është I bezdishëm për pasagjerët e tjerë, por valët mund të ndërhyjnë në sinjalet e radios që piloti përdor me qendrën e kontrollit. Në intervistë pune. Kur intervistoni apo intervistoheni për punë, vëmendja e plotë duhet të jetë në bisedën në fjalë. Nuk ka rëndësi nëse intervista është e drejtë për drejtë apo përmes zoomit, vëmendja duhet të jetë tek pyetjet dhe përgjigjet. Kur jeni në radhë. Askush nuk do që të jetë I bllokuar në radhë me ju duke dëgjuar bisedat në telefon. Por, e rëndësishme është që të keni mendjen tek radha dhe të nxirrni dokumentet apo portofolin kur të jeni tek sporteli. Ambient pune. Ju ndani hapësirën me njerëz të tjerë dhe ata ka të ngjarë të duan të përqendrohen te puna në heshtje për të maksimizuar produktivitetin. Flisni me kufje në vend të bisedave të gjata me zë apo kamera.